kanë marrë një detyrë goxha interesante. Unë jam Glau Kroce dhe jam pjesëtar i policisë të Kosovës. Të veshur me uniforma të policisë nxënësit e shkollës Qamil Batalli në kryeqytet, të premten po e shënojnë 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Si pjesëtar të forcave të rendit, ata më pas defiluan në përshesh. Në këtë profesion të përkohshëm u treguan të përkushtuar. Du më kom besnik i shtetit tem Kosovë. Bile familjet thanë se u mishëruan me këmishat e kaltra. Iniciativa që kena ardhë këtu dhe kena marrë për me ardhë këtu, vetë tregon që neve kemi pasin qef për më bu policë në tarnë. Bashk me të vegjelit ishin edhe pjestarët e policisë, që gjithashtu defiluan në sheshin Skënderbeu në Prishtinë, derisa patën edhe mesazhe për fëmijët. Kur ta festojmë vitin e 19 të pavarësisë Republikës Kosovës, neve do të na gjenë një situatë edhe më të mirë në aspektin e sigurisë, duke pasur më pak aksidente në trafikun rrugor, duke pasur më pak ngacmime në shkolla. Në fund të aktivitetit u ndan edhe broshurave disuese për fëmijët, por edhe për të rriturit.